Mirë, do të flasim tani për një informacion minutave të fundit, sikundër ju e keni ndjekur nëpërmjet fleshit ton informativ vetëm pak minuta më parë, ka një mbledhje kryesie në Partinë Demokratike Zyrtare. Do të lidhemi me kolegun Osman Stafa për të marrë informacionet më të fundit. Ja të kemi me Osmanin. Osman, përshëndetje. Nuk ka nisur ende, besoj mbledhja kryesisë. Ende nuk ka nisur ina mbledhja e kryesisë si do zhvillohet në Partinë Demokratike Zyrtare. Fakt është një mbledhje e rëndësishme e kryesisë së kësaj partie, paçka se do të vendoset ditën e sotme për mënyrën se si do të jetë e ardhmja e riorganizimit të Partisë Demokratike Zyrtare dhe në fakt do të diskutohet sa i përket dy ideve. Nga njëra anë është një draft propozim i cili ka marrë miratimin e gjithë deputetëve ditën e djeshme. Në fakt është edhe zoti Bardhi, kryetari i grupit parlamentar, i cili ka mbërritur së bashku me zonjën Jorida Tabaku dhe deputetin Arbi Agaliu, të cilët janë duke mbërritur në zyrat e tyre pra të Partisë Demokratike Zyrtare dhe në ku në orën 17:00 do të nisë zyrtarisht edhe mbledhja e kryesisë, ku siç po thosha edhe pak më herët, bëhet fjalë për dy le të themi linja mendimi apo ide që do të votohen në kryesinë e Partisë Demokratike Zyrtare. E para lidhet me një draft propozimi i cili është bërë ditën e djeshme nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike Zyrtare, ku thuhej për mënyrën se si do të bëhej riorganizimi i kësaj partie dhe ku kërkohej që votimi apo përzgjedhja e institucioneve të reja të nisej nga baza, ku do të duheshin të bëheshin zgjedhje në nivel seksionesh, grup seksionesh, dege, më pas të zgjidhej kryetari. Kërkohej që të mos kishte zgjedhje të menjëhershme për kryetarin e Partisë Demokratike. Ndërkohë që ky propozim është kundërshtuar ditën e djeshme nga kolegji i kryetarëve, janë kryetarët e degëve të Partisë Demokratike Zyrtare, të cilët kanë kërkuar që të bëhen menjëherë zgjedhjet për kryetarin e Partisë Demokratike. Sa ka ditën e sotme, pra antarët e kryesisë Partisë Demokratike do të jenë përballë këtyre dy ideve, nëse do të zgjedhin që të nisë fillimisht zgjedhja në Partinë Demokratike në nivel seksioni, grup seksioni, degë më pas kryetari, apo do të ndodhë krejt e kundërta ku do të kenë me njëherë zgjedhje për kryetarin e Partisë Demokratike, një proces që ditën e djeshme nga kolegji i kryetarëve është sugjeruar që data 15 korrik të jetë data përfundimtare apo deri në këtë datë të mbyllet i gjithë procesi sa i përket zgjedhjes së kryetarit të ri të Partisë Demokratike. Por nga ajo se çfarë duhet thënë sipas zbulimeve të mia për ta qartësuar dhe më shumë publikun, është se në momentin që kolegji i kryetarëve të Partisë Demokratike ka kërkuar këtë ide, pra i ka mëshuar më shumë ides për të votuar me njëherë kryetarin e ri të Partisë Demokratike, kjo lidhet me rikthimin e Lulzim Bashës, paçka se kërkohet që Lulzim Basha të hyjë në garën që do të hapet dhe nga burimet e mia shumica ditën e sot me antarëve të kryesisë Partisë Demokratike janë që të hapet me njëherë gara për zgjedhjen e kryetarit të ri të Partisë Demokratike, çka kjo do i hap drejt për drejt mundësinë Lulzim Bashës që të kandidojë për kryetar të Partisë Demokratike Zyrtare. Ndërkohë nga ana tjetër është një grup deputetësh të cilët janë kundër idesë së rikthimit të Lulzim Bashës në krye të Partisë Demokratike dhe këta janë dhe mbështesin më shumë pra idenë që të marrë kohë Partia Demokratike që të mos thellojë më shumë përçarjen, por të jap mundësi le të themi të dyja palëve Partisë Demokratike Sali Berishës por dhe Partisë Demokratike Zyrtare që të gjejnë mënyra apo pika takimi së bashku për të bashkuar forcat dhe për të kandiduar përballë Edi Ramës në zgjedhjet e 2025-s, por që nga ana tjetër e thash është ideja apo mbështetësit e Lulzim Bashës, të cilët janë edhe në kryesinë e Partisë Demokratike në shumicë, duhet thënë, të cilët mbështesin idenë që zgjedhjet duhen zhvilluar së më parë dhe nga ku Lulzim Basha mund kandidojë për kryetar të kësaj force politike, pra të PD zyrtare. Dekor, faleminderit Osman për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Sigurisht që nëse do të ketë informacione dhe detaje të tjera nga ky takim dhe kjo mbledhje, mund të kërkosh linjën. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit juve. Mirë, ishim me